me tha, por ndërkohë është momenti i rubrikës tonë të 90 sekondave, dhe është Sonila Strakosha vendosur tashmë në foltoren tonë, pikërisht për të ndarë mesazhin që ajo ka sot për ne. Çfarë ke zgjedhur sot, Sonila? Fjala është për ty. Po, faleminderit. Meqense më dha mundësia, kam këtë hapësirë. Dua ta vë theksin sot të flas për një fenomen shumë të rëndësishëm, shumë aktual, për cilin mendoj duhet folur, për bullizmin. Ky fenomen haset që në moshat e vogla. Kam këtu një libër që kam botuar tani, ka dalë, jam duke e prezentuar në përshkolla të ciklit të ulët, të ciklit fillor. Nuk është thjesht një libër, nëpërmjet këtij libri pse e përqeshin shoqet Martinën, flasim dhe diskutojmë me fëmijët, sepse fëmijët, truri i fëmijëve sot është si ai, si ai sfungjeri, thithin gjithçka, kështu që është shumë mirë që të ndërgjegjësojmë që në moshë të vogël fëmijët ku edhe haset ky fenomen fillimisht për bullizmin, sa ndikon ky tek karakteri i njeriu dhe ç'duhet të bëjmë për ta parandaluar këtë fenomen ose dhe për ta zbuluar. Nëpërmjet këtij libri, sepse letërsia është shumë e fuqishme, fjala nëpërmjet fjalës, nëpërmjet letërsisë mund të flasim për shumë fenomene, kështu që nëpërmjet këtij libri un kam gjetur mundësinë të flas me fëmijët e vegjël, me voglushët e ciklit fillor për bullizmin. Dhe më ka dhënë kënaqësi të jashtëzakonshme sepse kemi hasur në historitë e fëmijëve që tregojnë. Ju falenderoj. Faleminderit. Kishe ende sekondat e tua, mund t'i kishe shfrytzuar, po gjithsesi ne e pamë. Libri është një sugjerim shumë i mirë për të folur për këtë temë. Faleminderit. Bashkohemi sërish këtu në sallonin ton. Interesant ky libri dhe të falenderoj që e ndave me ne dhe se sugjerim shumë i mirë. Besoj për të vegjël dhe për të rritur apo jo, po të gjithë bashkë. Ose të bëjmë duar të bashkë. Duhet folur, sepse e rëndësishme është që fëmijët t'i tregojnë prindërve. Un aty ndërthur dy histori, një reale dhe një irreale për të tërhequr të fëmijët, por nuk e humb vëmendjen nga fenomeni. Bukur. Për cilin duhet të bukur, bukur. Faleminderit, faleminderit edhe. Uroj që të ketë sukses edhe libër në vetvete. Mirë, flasim pak sërish te prindërit edhe. Gjithmonë një pyetje që duket klishe, po mbesoj që është shumë e rëndësishme. Prindrit na japin këshilla gjithë jetës së tyre. Çdo ditë nuk kalon pa një këshill dëgjuar prej tyre. Po cila është ajo më e para që ju e konsideroni si më të rëndësishme, në atë që keni dëgjuar më shpesh, që në një farë mënyrë ju kujton më një herë prindin tuaj edhe kur e dëgjoni diku tjetër? Elona. Përgjigje e vështirë, sepse mendoj që prindrit e mi më kanë ndihmuar për të formësuar në shumë drejtime, padyshim edhe për të pasur disa parime të rëndësishme. Sigurisht çështja e integritetit, e të qenit të ndershëm kundrejt të tjerëve, e të thënit më fal. Në shtëpinë tonë mbaj mend babai më thoshte, nuk është trut të thuash më fal, por ti duhet ta pranosh kur bën një gabim. Kjo është diçka që në fakt nuk e ndesh gjithmonë, përgjithsi njerëzit përpiqen mos ta thonë atë më fal kur duhet ta thonë. Nejse, të qenit punëtor, pra gjithmonë ajo që më ka udhëhequr mua dhe motrën, me atë çfarë prindët më kanë mësuar është që duhet të punoni vetë, duhet të dilni vetë jetës, me punë do të arrini. Dhe në fakt besoj rrugtimi im apo dhe rrugtimi i motrës ka treguar atë që neve nëpërmjet një pune dhe vullneti që kemi patur, kemi arritur të dalim të, po themi, të pavarur në rrugët tona. Ja, lista shumë gjatë tek këshillave, po. Kaq po them, atëherë meqense ndoja, jam kurioze për Endritin. Cila është ajo që do ndaje, do veçoje mes këshillave që prindrit të kanë dhënë gjatë jetës? Edhe un përpiqem gjej një këshill, po përgjithsi ka qenë kjo vlerat bazë, cilat kryesisht janë sensi i modestisë. Prindërit mi kanë qenë gjithmonë shumë modest. Dhe e kanë trashëguar dhe kene këtë ndjesin, që mos u përpiq të ti imponohesh tjerëve, të ngjallësh zilia të ku është e pa nevojshme, edhe të kujdesesh për tjerë, pa të kesh dëmshuri nëse dikush ka më pak se ty, ose është më kej se ty, dhe jo ti imponohesh apo ti mbivendosesh të tjerëve. Kjo ka qenë pothuajse se gjatë gjithë fëmijërisë, dhe pas e sigurisht ajo dal nga dal këthejet në standart, pas e puna, ndërshmëria, po, disa besoj që pjesa më e madhe e prindërve shqiptar, çdo ditë nuk kalon një ditë pa një këshill për tyre, po ajo që e thon më shpesh, që ti e ndjen që ndoshta e kanë të vetën edhe i dele natyrshme ta thon çdo ditë ose sa më shpesh të paktën, kështu prandaj. Po rëndësia e familjes, nëse ka një gjë, se un kam dy motra, isha më i vogël dhe gjithmonë ziheshim njëri tjetrin,
Dhe gjithmonë kthehej ke rëndësia e familjes. Pra që për hir të familjes, po, njeriu duhet të tolerojë, duhet mos të ketë konflikte etj etj dhe kjo na ka mbetur ende. Edhe bashkë gjëra shumë të bukura, pa diskutim. Kjo është kultura që e kemi të gjithë. Kjo është kultura që e kemi të gjithë shqiptarët. Familjen e kemi shumë të shenjtë dhe shpresoj që të zgjasë sa më shumë. Ndërsa tek mua ka qenë i vetvetja. I vetvetja dhe bëj gjërat ashtu si çdo ti, po pa cënuar të tjerët. Duhet bëj gjërat më mirë për të mirën dhe për veten tënde kryesisht dhe patjetër për komunitetin ku ti jeton. Unë mendoj që fjala i vetvetja është shumë, sepse tregon shumë individualitetin tënd. Pra ti je Artemisa, nuk ke pse ti jesh Rudina. Rudina ka të mirat e veta, të bukrat e veta, gjithë. Ti duhet të jesh ti. Dhe unë mendoj që kjo po mungon shumë sot Rudina, qoftë në pamje të personave, qoftë në brëndësi, pjesa më e madhe po përpiqen të imitojnë të tjerët, të bëhen si ata. Kështu që unë mendoj që e shohim shumë shpesh, dhe unë mendoj që fjala i vetvetja besoj që do të jetë shumë. Voltan. Këto janë shumë të bukura këto që po dëgjoj, po janë edhe të përgjithshme nga të gjithë, do të thonë janë pjesë edhe shumë vetëve. Është vështirë thosh kush është ajo më e rëndësishme. Po unë mund të përmend 2-3 gjëra që tani që po rikthehem temës nga e para, do të thonë kjo është në etapa të ndryshme të jetës. Dhe unë më shumë mbaj mend ato të etapave të më vonshme, sepse të etapave të veçlisë janë gjëra tjera, që nuk përshtaten mirë në memorien e tanishme për të parë si ka qënë se ti luaj e këshu, apo ato janë gjëra tjera. Ajo që më pëlqen më shumë është kjo, që ka lidhe me të qenurin ndershëm se para, ndershëm shumë forma, se fjale ndershëm përfshin shumë, po, qenurin korrekt dhe mos paragjiko njerëzit, ja gjyra tila që thoshe mamaja vazhdimisht, që për qenë këshu vetë vetja, në kuptimit dhe originalitetit, po mos merë në përgose, mos me ndo për tjetrin, kur dikush dëgjon në davolin që fletë për dikë, që janë gjëra bazike të karakterit, po. Absolutisht. Se shumë Shqipëri në ndodhë që dashu pa dashu që të ndodhin në për tavolina. Jo, është e vërtet, pra mos e ushqen se na ndërryn me gjëra të tjera që nuk na duhen ne. Po, dhe as edhe gjithmonë ka qenë kështu si asnjëse në këto bisedat. Edhe në familjet kur mbusheshin me gjithë këto familjarët, se kemi pasur ne këtë traditën që gjithmonë shtëpia e mbushur me kushtori shumë e kështu. Dhe gjithmonë në këto biseda që ne i ngatresë vogël gjithmonë ajo donte të ishte kështu që mos besonte as këtë as atë në raste të tilla. Kjo është frymë mirë se ka të bëjë me atë për të qenë i pasur me gjërat. Është vërtet, shumë e bukur. Sonila, pajmont diçka që thoshte gjithmonë babi, mos i bëj tjetrit atë që nuk do të bëjnë ty. Ndërsa mami thoshte gjithmonë, kjo më është fiksuar që kënaqur me atë që të ka dhënë Zoti. Falendero Zotin për atë që ke sot. Dhe në fakt, ne jemi rritur me pak. Unë sot kënaqem me atë që kam dhe kjo ka sjell atë kthjellësinë time, që cintime shpirtërore në kohë. Megjithatë është një mbaj mend, nuk e di ku e kam lexuar, nuk dua të zgjatem, thotë një fëmijë i vogël i thot prindit, mos më këshillosh shumë, po ke kujdes ku hedh hapat, sepse unë do të shkel mbi hapat e tu. Dhe në fakt, mbaj mend prindrit e mi gjithmonë të sjellshëm dhe mendoj që e kam trashëguar sjelljen e mirë, ndonjëherë mund të merret edhe për dobësi, ajo jeshia në të sjellur apo fjala e mirë apo butësia, por në kohë fiton, mendoj që gjithmonë fiton. Mami im dhe gjyshja ime, vjera e mamit. Po, mendoj që fiton për veten tënde, domethënë jeti e para që e ndjen të mirën e saj, të qenurit të sjellshme. Sepse jeti vetë që ndjehesh mirë dhe kjo ka rëndësi. Pastaj si gjykojnë të tjerët është pak e rëndësishme. Do të theksoj atë një gjë, fiton veten tënde, pa diskutim. Mu kujtua tani, keni drejt. Mami im dhe gjyshja ime, do me thënë, vjera e mami tim, mamaja babajtin, kam patur një marrëdhënie fantastike dhe për mua, fëmijë i vogël, që shija respektin dhe vlerësimin që kishin për njëra tjetrën, ka ndikuar shumë pozitivisht. E vërtet, mirë, më do t'i thosh pak diferencat e prindërimit, sepse sot, jo, e ndritë ti si për prindë, akoma. Jo, akoma. Të urojë së shpeti, nuk e di kur e ke në plan të bëhesh, po i ende i ri. Në thënë, edhe mund t'ishe bërë në fakt, nuk e di së pjesë për moshëm, po... Po, është vendimi për bashkë. është vendimi për bashkë. Duhet bindemi të gjithë. Gjithë me ato që këtë gjuar, do shta nga shëgjëria, rrethërotullë, si prindërojnë ata sot, problematikat e sot. Kam motrat e mija. Nëse, ose, po, pas ke një për embesa, kështu që, si ka ndryshuar prindërimi, si mendoni, një pyetje, e di që kjo është një temë vete. Shko, unë krasuar, unë jam mama e dy vajzave 27 vjeçare tashmë. Ajo që mund të them dhe që është e dukshme ndryshe, ka të bëjmë ato disiplinën strikte që ka qënë në kohën kur kam qënë vajzë tek prindrit, të cilën nuk e kishim aqë shumë në momentin që unë edhe im shoqë u bëm prindër të dy vajzave. Mirë apo më kej, si e që kënë t'i kështë? Unë mendoj që është më mirë, mendoj që ka qënë egzagjeruare, unë bajnë mund që duhet vija në orar, në shtëpi, nuk tolerohesh, e dija që babaj do mërzitesh, nëse unë do të vija, po themi në basurës nëndë, gjërat të cilat në fakt mendoj që
kanë qënë të exageruar, pra një merak në base i exageruar për atë kohë. Po gjithsesi, ne nuk e diskutonim fjallën e prinderve, dhe ishte fjallë e babajt, ishte liq në shtëpin time. Ndërkohë që unë edhe im shoj që jemi përpjekur që t'jemi model të prinderve, po themi, më të hapur, po sigurisht me kufi, po, pikërisht. Mendoj që për sëri, nëse do dëgjosh vajzat kur flasin, jam e bindur që ato kanë dhe ato dilemat të tyre. Unë kam vënë të kundërt në fakt. Pra ku unë jam rritur, unë shkoja në kopsht vetëm, me një komshi, do një shok që i kam e koma shok sot, ne ishim 5 vjeç, kopshti ishte aty përpara shtëpisë, prindi ishim punë, ne shkonim vetëm. Ka pasur rritur me çelësh. Shkoll, shkonim vetëm. Pra merrnim që jo, në atë kohë filluan makinat, se ishte fillim vitin 90 dhe kishte një ndjesi frike. Po, po thyse se ishte normale për fëmijët që shkonin vetëm shkoll, vinin vetëm në shtëpi. Motrat e mia, fëmijët janë rritur të pilotuar gjithkohës. Pra, çojnë në shkollë, merren nga shkolla, çojë këtu, merre këtu. Dhe unë nuk jam i sigurt që se shoqëria sot është më e rrezikshme se çka qenë në fillim viteve 90. Nuk është se s'ka pas rrezike dhe atyre. Prindet ishin pak më të relaksuar, ose komuniteti ndoshta ishte më i sigurt, nuk e di, po kjo ka ndryshuar. Dhe ne ishim më rrezikshme sot, është më rrezikshuar sot, absolutisht. Nuk e di. Në prezantim ka shumë të urbanorë. Disa fëmijë janë shtypur nga makina. Ka pasur fëmijë që janë rrëmbyer, pra nuk është atëherë nuk ishte vetë ndryshme, po. Nuk është atëherë nuk ishte rrezikshme. Ndoshta komuniteti ishte më ndërtuar, është ajo që thash pak më herët që edhe prindi dikujt tjetër nuk thoshte që ky është fëmia im, pra ti ishe gjithkohës i vëzhguar nga komuniteti. Atë ka pasur shumë pak lëvizje demografike, mos harro, dhe njerëzit, domethënë kishin vite dekada që jetonin pranë njëri tjetrit dhe gati njeheshin pothuajse të gjithë. Kurse sot ti nuk e njeh më qytet pa makina. Nuk po e gjykoj, po them që kanë ndryshuar. Pra ne ishim shumë më të relaksuar. Pra si fëmijë shumë të lirë për të hyrë, për dalë në lagje, për të luajtur, për të shkuar ke shtëpi njëri tjetrit. Kjo nuk është më, është e disa lagje janë prindërve sot. Rutina në disa lagje të Tiranës janë. Për shembull tek mamaja ime le gjithmonë abin dhe vazhdojnë të jenë akoma dyert të shtëpive hapur, vazhdojnë futen fëmijët e njëri tjetrit për të pirë ujë, qoftë edhe për të ngrënë bukë kur ka shoqe, domethënë, dhe ne përfundojmë me telefon, është këtu, mos u shqetëso. Pra, e dim që do vit aty. Po, të pres te mami. Te shpia mami. Domethënë është pothuajse gjithë lagja, gjithë rrugica, domethënë me njerëz autokton, dhe mund të ketë 2-3 të ardhur. E qartë, e qartë. Voltan? Po të nisim nga krahasimi, është ajo që mendoj unë personalisht, është duke parë këto vite duke qenë prind. Diçka që ndryshon është që duhet thënë është që ne këto në këtë mënyrë të re që na ka ardhur që ta luajmë si rol, është një formë tjetër sepse kemi kontroll e shtesë mbi gjërat, mbi fëmijët, jo për të kontrolluar, por informacione më shumë. Që duhet dim si sillet tu, si është me këtë, por i me këtë shoku, duhet dim shumë mirë se ku janë prirjet e veta, a bashkohen me njerëz të ngjashëm. Këto janë gjëra të tjera pastaj që duhet të jesh më i thelluar në marrëdhëniet si prind. Kurse gjëra të tjera që unë them, është vajza është një marrëdhënie shumë e veçantë. Babai me vajzën, konceptin e që ka një gjë kështu që lidh shumë, pavarësisht se njësoj është dashuria për të dy. Unë jam munduar që të jem kështu si mund të thotë edhe pak më modern, se është më moderne kjo gjë, po jo se jemi më moderne si prindër. Krahasim me atë pjesë për të cilën po flas. Duhet të përshtatesh, ë? Është më përshtatshmëri se sa për të qenë më ndryshe. Do të na ndihmoj të them edhe një gjë. Të përshtatur me ta për të ndërtuar një komunikim më të drejtë për drejtë. Duhet të them vetëm diçka, të shkëputem për diçka. Ne themi gjithmonë kur ishim të vegjël, thonim unë nuk do t'ja bëj kurrë fëmisë tim këtë. Dhe kjo gjë ja ndodh, domethënë që nëse mami na ndalonte të dilim deri në orën 9, u thënë do ta lejoj fëmin tim që ajo të qëndrojë edhe më vonë se kaq. Kështu që unë mendoj që brez pas brezi kjo gjë apo ndryshon, po patjetër që po e bëj. Patjetër. Tani do të presim të bëhet adoleshent. Po besoj që do ta bëj. Jan dy periudha të ndryshme, ne u kemi qenë fëmijë ka qenë tjetër kokë, prindrit tan kanë qenë më strikt, më fanatik. Un kam një djalë, sot është gati 21 vjeç dhe është më pëlqen një kur thonë, mos bjerë në egoizmin e prindërve. Ndo njëherë prindrit për të mirën tonë, base kanë ndikuar që ne të bëjmë diçka që nuk na pëlqen. Për shembull, mua nuk më pëlqen të mjekësia dhe unë as nuk e mendoja të studioja për mjekësin, ndoqa atë ëndrën time, letërsin. Dytën që kam bërë me tim birë, e kam lënë më të lirë.
sigurisht e kam lënë më të lirë, është periudhë tjetër, është brez tjetër. Dhe prindërit e tu, të lirë të pas kanë lënë, pavarësisht se mund të kenë dashur mjekësim, po të kanë lënë të lirë të zgjedhësh. Pa diskutim. Megjithatë në momentet vogla mund edhe të kemi debatuar, sepse asnjëri nuk të jep patentën për ç'të prind. Prindrimin e mëson në kohë, ashtu siç e mësova dhe unë, nuk jam nën perfekte, nëna dhe babai im nuk kanë qenë perfekt, por gjithmonë e mësojmë. Në këtë kohë, unë timbir e kam lënë të lirë. Sigurisht e kam kontrolluar, jam. E ke këshilluar, besoj, dhe ti ke dhënë këshillat e tua si prindrit e tu ty? Patjetër, por ka pak më liri, siç kam patur unë. Ka më liri siç ke patur ti. Mirë, le të kalojmë tek rubrika e 90 sekondave. Të herën do të ftoj Endrit Çabanin për 90 sekonda të tij. Endrit është mësuar me foltoret, kam përshtypjen unë, nuk ka problem të. 90 sekonda. Cili është mesazhi që Endriti do të ndajë ne sot? Le ta ndjekim me Endrit Çabanin. Ku i shikoj minutat? Okej. Okay. Nuk kam një mesazh për gjithë rinjt. Kujdesuni për prindrit. Për tre arsye. E para, si mirënjohje për ata që ata kanë bërë për ty. Sepse ne jemi rritur gjatë tranzicionit dhe kjo ka qenë shumë e vështirë për prindrit tanë, krahasuar me prindrit e tjerë europian, që të garantojnë për ne një jetë më të mirë se çka pas brezi i tyre. E dyta, kujdesu për prindrit si përgjegjësi për të tashmen. Shqipëria ka ato vështirësi që ka dhe shteti shqiptar, pensionet, spitalet, shtëpitë e të moshuarve janë të tilla që pa ndihmën dhe përgjegjësinë e brezit ton, prindit tanë mund mos të kenë jetën që meritojnë apo me dignitetin që meritojnë. Dhe treta, kujdesu për prindrit për të ardhmen tënde. Prindrit janë identiteti i familjes dhe një familje mund të jetojë në harmoni dhe në lumturi vetëm nëse fëmijët rriten me vlerën që prindit duhen dashur, duhen mbështetur dhe duhen respektuar. Dhe dua ta mbyll me një fjalë të Nën Terezës që thotë, nëse do të ndryshosh botën, shkon në shtëpi edhe duaj prindit e tu. Shumë e bukur. Më mbetën e 17 sekonda, po. Kemi me temën tonë, po shumë e bukur pa diskutim. Endri, të falenderoj shumë mirë. Ne do të kemi një tjetër hapësirë publicitare, do të rikthehemi në pjesën e tretë, duke vazhduar me diskutimin, me këto momente e nostalgjisë dhe kujtimit e bukura me prindërit, sigurisht edhe me rubrikën e 90 sekondave, do të vazhdoj, por ndërkohë kemi edhe pjatën e shefit, e cila do të prezantohet në pjesën e tretë, do t'i gostisim gjithashtu edhe miqtan me diçka të shijshme, se çfarë është ajo do ta zbulojmë pas pak. Publicitet, kthehemi shpejt.